Edicioni këtij viti Miss dhe Mister Turizmi 2026 u zhvillua në ambientet e jashtme të Pallatit të Kulturës Hasan Prishtina, pranë sheshit Skënderbej në Kukës. Muzeu Kënduri, producentja e këtij eventi, u shpreh se Miss dhe Mister Turizmi synon të promovojë artin dhe kulturën shqiptare përmes angazhimit të të rinjve. Qëllimi i Miss dhe Mister Turizmit para 20 vjetës që është paragjykuar, ka si qëllim evidentimin, kultivimin dhe propagandimin e trashëgimisë kulturore. Konkurrentët të ardhur nga qytetet të ndryshme të Shqipërisë e vlerësuan këtë aktivitet si një mundësi për të fituar eksperiencë dhe për të promovuar zonat. Kemi ardhur për Miss Turizmin këtu në Kukës, është hera parë që vim për Miss Turizm në Kukës. Përfaqësoj zonën e Hasit, përmes traditës, veshjes popullore dhe kulturës sonë. Vi nga qyteti i Korçës, kam ardhur për të përfaqësuar qytetin tim. Është hera parë që vi këtu në Kukës. Juria vlerësoi performancat e pjesëmarrësve duke akorduar disa çmime. Në përfundim të mbrëmjes, fitues të titullit Miss dhe Mister Turizmi 2026 u shpallën Maria Domi dhe Albion Mazreku, të cilët nuk i fshehën emocionet pas marrjes së kurorës. Jam shumë falënderuese ndaj produksionit, sidomos ndaj zonjës Muzeine Kënduri, që më bëri të mundur dhe punoi shumë për mua, gjithashtu dua të falenderoj familjarët e mi. Falenderoj Miss dhe Mister Turizmin që më zgjodhen mua për Mister. Mbrëmja u shoqërua edhe me performanca të këngëtarëve të njohur, të cilët interpretuan para publikut, duke i dhënë aktivitetit një atmosferë festive.